Ajo që ka pash këtë ditë në bjeshkën e Kolesianit ishte teje trëndice. Një seri pamjesh që të therin në zemër, të shkaktojnë pezm e të bajnë të ndihesh i fymë thellë në shpirt. Një lloj si me të pas hyrë dikush i huaj në shtëpinë tënde e me të pështin mbi sofër. Bashkë në vendin ku prej 3 vitesh kolesianasit mblidhen nga ana e anës e festojnë, ati ku bëjnë dasmën e tyne të madhe, ku me mishe me shpirt, po punohet vit mbas viti për me kriju një traditë që bashkon njerëzit me vendin e vetë, ishte përdhos në mënyrën ma të turpshme. E gjithë hapsina rreth e rrotull skenës ishte kthye në tokë këtë djegun prej rrotave të makinave që bajnë drifting. Kjo nuk është as më shumë as më pak se sa vandalizëm, ashtë provokim kopëndjellës. Njëherësh ashtë fymje pas skaj, ku ndrejt atyne kolesianasve që kanë derdhë djersën, mundin e pare të tyne, për me kriju infrastrukturën e nevojshme, për me kthy atë vend në një pikë bashkimi për krejt kolesianin, ashtë idiotësie ngritur në nivel krenarie. Me përdhos në këtë farfeje, atë bjeshk që në brezat të parët tanë e kanë rujtë si sytë e ballit, ashtë ak turpi. Mos harroni, babalarët tanë, gjishat tanë, brez mbas brezi, ati kanë siguru bukën, gjishet tona, ati kanë përkun djepin, jetët tona. Ata e kanë rujtë këtë vend si të shenjtë, si hyni, tu e mëslan as një plak, ndërsa sot, disa njerëz me rapqina me 4 rrota, të marra në përvarezat e Evropës, ju mësin bjeshkve, sikur po pushtojnë tokën e armikut. O njerëz, kjo që po bani me bjeshkën e lumës, tu janë nxjerr dheun e zi për jashta, ashtë krim. Ndoshta për këtë, nuk do të penalizoni kur për e ligjit, por mallkimi i Zotit, bashkë me namën e atyne, që e kanë rujt këtë vend me shekuj, ka me ju ndjek kamakamës, sepse çdo kush din me prish. Vështirësia është me ndërtu, me mbrojt vendin tanë, dhe me lanë mbrapa një vepër që i shërben lumës. Me dashtat dhe unë tantë, nuk është vetëm mu mbështjell me flamur, kur luan kombëtarja futboll, me ra gjoksit me grusht e me bërtit. Flamuri nuk është një copë kini, me tund vetëm në stadiume. Flamuri është bjeshkat që ti po e përdhos, ashtë proj që ti po e ndot, ashtë mali që po e len mrapa me plena, ashtë ajo copë tokë që brezat të tanë e kanë rujt me shpirt, sysit e ballit. Por faji nuk është vetëm i atyre që bëjnë driftin të e shkatru bjeshkën. Fajin më të madhe kanë autoritetet, të cilat nuk bëjnë asgjë. Ato institucione që shfaqen sa herë ngulin një kazëm, duke shkrep qindra fotografi e postu statuse, por që nuk gjenden askund kur bjeshka përdhoset e shkatrohet. Edhe ti tjetri që ban çudi për i këtyne që dëmtojnë bjeshkën, hiq më i mirë nuk je. Ne rregullum rrugën që ti me ardher hat deri aty, u pastrua kroj që ti më u fresku, u vun çadrat që ty mos me të ra rrezet e diellit. E ti nuk je në gjendje as mbeturinat e tua me i marrë me vete. Orpi zevenk. Bjeshka nuk është kosh plenash. Bjeshka është pasuni. Ngjaj pak gjishit tandë mor burri dheut, që kur dilte prej bjeshkës e linte ma të pastër se që gjente. Nuk e di çfarë kloset keqe kemi ngranë, që kemi mbrit në këtë gjendje e kemi rshit kaq poshtë si shoqni. Luma, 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 luma prue. O burri lumës, nëse ti nuk je në gjendje me marrë mbrapa bërllokun tant, atëherë ti nuk meriton me i thanë vetit lumian. E as me jetu në këto troje. Nëse vazhdojmë kështu, brezat që vinë nuk kanë me na mallkue pse ishim të varfën, por pse nuk ditëm me rujt atë që na lanë të parët. E mallkimi zen, kur do me jarë radha. Prandaj, ruajeni asaj dite.